Ky video të gjeti ty për një arsye, jo rastësisht, jo kot, po sepse Allahu deshi që këto fjalë të të arrinin ty sot. Ndonjëherë, Allahu dërgon një kujtesë vetëm një herë, të mprehtë, të papritur dhe të paharrueshme, vetëm për të të kthyer në rrugën e duhur para se të largohesh shumë. Ky video është ajo kujtesë. Ky moment është ai alarm zgjimi. Dhe pas sotit nuk duhet të duhet më kurrë ky paralajmërim. Diku brenda teje, ti e ndjen. Diçka ka fillu të rrëshqasë. Një zakon që ke injoruar, një namaz që ke shtyrë, një errësirë nga e cila ke tentuar të ikësh. Allahu i sheh të gjitha, jo për të të ndëshkuar, por për të të kthyer para se zemra jote të ngurtësohet, para se distanca të bëhet shumë e madhe, para se pendimet të bëhen shumë të rënda. Jeta ka lëvizur shpejt dhe ti je rehatuar në mjegull, por rehatia është e rrezikshme kur të mpin shpirtin. Allahu dërgon kujtesa të tilla vetëm kur ende do, kur ende do pranë tij, kur ende beson në kthimin tënd. Dhe një kujtesë nga Allahu është mëshira më e madhe e maskuar si shqetësim. Dëgjo me vëmendje. Ky mesazh nuk është këtu për të trembur. Është këtu për të të zgjuar, sepse kurthi më i madh që përdor shejtani nuk është mëkati. Është vonesa. Më vonë. Nesër. Kur të jem gati. Por e vërteta është se shpirti yt është gati tani. Zemra jote po dëshiron të kthehet tani. Jeta jote ka nevojë për një ndryshim tani. Nuk ke nevojë të transformohesh brenda një nate. Nuk ke nevojë për përsosmëri. Allahu kurrë nuk ta ka kërkuar të. Ai ka kërkuar përpjekje, përpjekje të ndershme, të vazhdueshme, të sinqertë. Ai ka kërkuar një hap që të mund të nxitojë drejt teje me 70. Ai ka kërkuar lëvizje, jo mrekulli. Dhe ky është momenti i asaj lëvizjeje, momenti kur vendos që e kaluara jote nuk të përcakton, që gabimet e tua nuk të burgosin, që vlera jote nuk matet nga bota, por nga gatishmëria jote për t'u ngritur sërish. Allahu ka falë njerëz që kanë mëkatuar më shumë se ti, kanë qarë më pak se ti dhe janë lutur më pak se ti. Mos e nënvlerëso fuqinë e kthimit tënd. Mos e zvogëlo peshën e astaghfirullahut tënd. Mos mendo se duatë e tua nuk dëgjohen. Kur Allahu do dikë, ai i dërgon stuhi për ta zgjuar, bekime për ta udhëzuar dhe kujtesa për t'ia zbutur zemrën. Ky video është të tria bashkë. Nga ky moment e tutje, lejoje jetën tënde të kthehet drejt Allahut. Le të fillojnë ditët e tua me mirënjohje, hapat e tu të udhëhiqen nga qëllimi, veprimet e tua të mbështeten në sinqeritet. Bota është e zhurmshme, po shpirtit yt e di çfarë i duhet, dhe i duhet Allahu më shumë se çdo gjë tjetër që ndjek. Lejoje këtë video të të gjejë një herë, vetëm një herë. Le të tronditë, të të frymëzojë, të të ngrejë lart. Pastaj le të bëhet kujtimi i ditës kur vendose të ndryshosh. Një ditë që Allahu të zgjodhi ty, një ditë që zemra jote u zgjua, një ditë që u ktheve sërish në ngrohtësinë e mëshirës së Tij, dashurisë së Tij dhe mbrojtjes së Tij hyjnore. Uroj që kjo të jetë kujtesa që nuk do të duhet më kurrë. Le të jetë ajo që e rishkruan fatin tënd. Le të jetë ai momenti kur zemra jote pushpërit, po kthehem o Allah, dhe jeta jote fillon të ndriçojë me qartësi, qëllim dhe paqe. Mbaje mend këtë, kur e zgjedh Allahun me sinqeritet, gjithçka tjetër në jetën tënde fillon të ndryshojë bukur. Uroj që kjo të jetë pika e kthesës ku një ditë do të shikosh pas dhe do të thuash, ai ishte momenti kur gjithçka ndryshoi.